Përshëndetje nxënës. Jemi përsëri në lëndën diturinë atyre. Tema: toka rrotullohet rreth diellit. Ku nxënësi parashtron pyetje që nxitin debat për temën. Kryenet time nxjerr rezultate. Përdorës baton në mënyrë efektive informacionin. Hidh provat në mënyrë shkencore. Diskuton për faktet dhe ndryshimet e stimeve. Atëherë do të punojmë në faqen 98-99 të tekstit. Toka rrotullohet rreth diellit. Ne tashmë kemi mësuar që është toka ajo që rrotullohet rreth diellit, megjithëse duket sikur dielli lëviz. Ne kemi dhënë disa pyetje për të studiuar çfarë ndodh gjatë një viti në familjen tuaj. Ne kryejmë veprimtari të ndryshme, por duke u bazuar tek koha, tek moti, si pasojë stimeve të ndryshme. Po pse ndryshon stimet gjatë vitit? Çfarë bën planeti ynë gjatë një viti? Ai vazhdon të rrotullohet, por rreth kujt? Rreth diellit. Pra toka, përveç se rrotullohet rreth boshtit të saj, kryen rrotullimin rreth diellit. Toka rrotullohet rreth diellit sipas një orbite në formë ovale. Një rrotullim i plotë i tokës rreth diellit zgjat 365 ditë. 365 ditë e 1/4 ditës ose 6 orë, që quhet një vit. Gjatë rrotullimit rreth diellit, toka rrotullohet edhe rreth boshtit të saj. Do të shohim dy veprimtari që do të realizoni dhe në shtëpi. Modeli rrotullimit të tokës. Kemi një fëmijë që është dielli, ndërsa fëmijët e tjerë tregojnë rrotullimin e tokës rreth diellit. Fjali me të verta është dielli, fëmijët janë veshur me trikur me ngjyrat e ndryshme si pas stineve. Kur stina është e nxehtë, kur stina është e ftohtë, kur është pranverë dhe kur është vjeshtë. Shlëvizje të tokës treguan kur u rrotulluan rreth vetës, rrotullimi rreth boshtit të tokës. U rrotulluan rreth diellit, rrotullimi i tokës rreth diellit. Gjatësia e ditës dhe ndryshimi stimeve. Në mësimin e kaluar, pamë se gjatësia ditës ndryshon ka një ditë në tjetërën, pra rritej ose zvogloj, ndryshimi gjatësia së ditës është një shenjë që të rëgon se stimet ndryshojnë. Ato formohen si pasoj rrotullimit të tokës rreth diellit dhe i pjerësisë boshtit të saj. Pra prandaj formohen stinat si pasoj rrotullimit të tokës rreth diellit, por edhe i pjerësisë që ka toka në boshtin e saj. Këtu shohim skemën e rrotullimit. Kemi pra skema e rrotullimit të tokës rreth diellit. Gjatë muajve të vitit, si pasoj formohen dhe stinat, por ndodhë që si pasojë këndit kemi dhe stinën e pranverës, e verës, e vjeshtës dhe dimrit. Stinët ndryshojnë në varësi të hemisferës ku jetojmë, sepse kur ne që jemi në pjesën veriore, gjatë pranverës, në pjesën tjetër të tokës është vjeshtë, pra është e kundërta. Kur tek ne që jemi në pjesën veriore është verë, në pjesën tjetër të globit është dimër. Pra ajo që ndodh midis ekuatorit dhe poleve të jugut bëjnë pjesën e hemisferën jugore. Kur në hemisferën veriore është verë, në hemisferën jugore është dimër. Kjo ndodh pasi hemisfera veriore gjendet më afër diellit, për shkak të pjerësisë
voshtit të tokës, kur hemisfera veriore është dimër, në hemisfera jugore është verë. Në këtë rast, është hemisfera jugore, ajo që gjenden më afër diellit. Në verë, ditët janë më të gjata dhe netët më të shkurtra. Në dimër, është e kundërta, ditët janë më të shkurtra dhe netët janë më të gjata. Në ekuator, stinët nuk dallohen nga njëra tjetra dhe gjatësia ditës është e barabartë me gjatësinë e natës. Ekuatori pra është vija ndarëse e tokës që ndanë në dy hemisfera, në dy pjesë, hemisferën veriore dhe hemisferën jugore. Pra ja ku është ekuatori, hemisfera veriore dhe hemisfera jugore. Kemi pyetjet të detyrat. Shpjegoni pse figura për bri tregon që është verë në hemisferën jugore dhe jo në hemisferën veriore, sepse ja ku janë shtrezat e diellit, hemisfera veriore është këtu, hemisfera jugore është këtu dhe i ka drejtuar këndi, pra është më afër diellit, pra hemisfera jugore është më afër diellit. Si mendoni, a është gjatësia e ditës në vendet A, B dhe C? Si është gjatësia ditës? Në vendet A është më gjatë dita, në B është e barabar dita dhe nata, dhe në C dita është më shkurtër se nata. Përshkruan si ndryshon në vendbanimin tuaj gjatësia ditës nga janari deri në qershor. Dita në janar është më shkurtër, ndërsa në qershor dita zgjatet. Mësuam se, çfarë mësuam? Toka kryen një rrotullim të plotë rreth diellit, sipas një orbite në 365 ditë e 1/4 ditës, ose 6 orë. Gjatë këtij rrotullimi, ajo rrotullohet edhe rreth goshtit të saj. Pra, sipas rrotullimit të goshtit rreth goshtit të saj formohet dita dhe nata. Ndërsa si pasojë rrotullimit rreth diellit formohen stinët e vitit. Por duke pasur parasysh dhe kantin e pjerët që ka toka. Në fletore pune do të punoni ushtrimet në faqen 55. Toka rrotullohet rreth diellit. Ky është mësimi të dashur nxënës. Miropafshim.